Ndonë se kemi hyrë në muajt e verës, shqetësimet për virozat po rriten, sidomos për grup moshat më të ndjeshme si fëmijët, gratë shtatzana dhe personat me sëmundje kronike. Mjekja Artenida Bitri në një intervistë për Ora News thotë se virozat e verës janë aktualisht të pranishme dhe shfaqen me simptoma si dhimbje fyti, temperaturë e lartë dhe koll, ndërsa ato të traktit gastrointestinal shoqërohen kryesisht me të vjella dhe diare. Edhe vera ka virozat e saj dhe janë viroza përgjithsisht të traktit respirator dhe ato të traktit gastrointestinal. Virozat respiratore janë virozat që prekin traktin e sipërm respirator dhe traktin e poshtëm, përgjithsisht shoqërohen me dhimbje fyti, temperaturë të lartë dhe koll. Kurse virozat e traktit gastrointestinal përgjithsisht shoqërohen me të vjella dhe diare. Këto të dytat janë më evidente në këtë kohë ku temperaturat e larta kanë disa ditë që janë në vendin tonë. Sipas mjekes, ekspozimi i pakujdesshëm në diell, sidomos gjatë ditëve me temperatura të larta, shkakton dhimbje koke, marrje mendsh, djersitje apo edhe lodhje të përgjithshme. Ndaj për këtë arsye kërkohet kujdes i veçantë, sidomos për ato grupe më të rrezikuara. Përgjithsisht, në rast se pas një ekspozimi në diell, vihet re që njerëzit ankojnë për dhimbjen e kokës për arsye se neglizhohet të merren lëngjet dhe ose të rehidrohet ashtu siç duhet. Dhe ky neglizhim bën që të fillojnë shenja të tilla si dhimbje koke, djersitje e shtuar dhe të ndihet një lloj parehatie në gjithë trupin. Shoqërohet edhe me marrje mendsh, sepse temperaturat e larta favorizojnë në humbjen e elektrolitëve, në dehidrim. Mjekja apelon që të mos nënvlerësohen këto shenja dhe të kërkohet ndihmë mjekësore në kohë, veçanërisht për fëmijët dhe personat me imunitet të dobët për të parandaluar komplikacione të mundshme.